U helmua nga gazi lotësjellës, flet sekretarja e EDS, mezi po pres të kthehem në Norvegji. Sekretarja përgjithshme e studentëve demokratë europian, Sara Jurkis, ishte mes personave të lënduar nga gazi lotësjellës që u përdor nga policia, edhe pse ajo nuk ishte pranishme në tubim. Sasia e madhe lëndës helmuese arriti deri tek hoteli ku ndodheshin rreth 300 të rinj europian. Në përgjigje të mesazheve të shumta, vajza nga Norvegjia ka informuar miqt e saj se është mirë dhe se sot do të kthehet në Oslo, ndërkohë që sqaron dhe rrethanat e ngjarjes. Siç e keni parë shumë nga ju, dje ishte një protestë e madhe këtu. Për arsye të ndryshme, unë zgjodha të mos marr pjesë në protestë, duke qëndruar në hotel. Sidoqoftë, gjatë darkës dhe festës së mbylljes, teksa kërcenim dhe shijonim kohën tonë këtu, ne u mbuluam me gaz. Por lajmet po përhapen shpejt dhe arrin tek të gjithë para se të kemë mundësinë për t'ju informuar. Ju lutem, merreni këtë si mesazhin tim të drejtë për drejtë. Unë jam mirë dhe nesër do të kthehem në Oslo me delegacionin ton. Ka shkruar ajo në Facebook. Të rinj demokrat europian ishin në Tiranë në kuadër të një bashkëpunimi me FRPD-n. Po ashtu patëm dhe takime me drejtuesit më të lartë të Partisë Demokratike. Të rinjt europian dëshmojnë për dhunën e policisë ndaj protestuesve.